זאת דבר שאני שם מזוירה נגע אורה ניוז. Do you have më parë një pyetur në lidhje me protestën që të organizonte grupimi i rithemelimit dhe ju jeni përgjigjur, po citoj, nëse do të bënte një protestë, kjo nuk bo duke folur nga balkoni papës, kjo bo duke u ullur pa bashkë për qatë do protestojmë dhe vion. Javën e kaluar ju keni pasur një ftesë nga aleatët për të ullur në një tryezë që është quajtur Federata e Opozitës. Pra ishte një shtrirje dore për të bërë gjithë faktorin opozitar bashkë. A mund të na shpjegoni arsyet e mungesës tuaj dhe refuzimit të kësaj ftese? Faleminderit. Nuk duhet të jemi hipokrit me veten tonë dhe as me shqiptarët. Zakonet e vjetra që na çuan në këtë pikë nuk kanë rreshtur, madje edhe sot edhe dje keni pasur pranishme. Gjuha e urrëties, gjuha e përçarjes. Linçimi i dikujt në opozitë vetëm sepse nuk ndjek linjën e dikujt tjetër, janë shërbime të pastra, të vetëdijshme apo të pavetëdijshme këto ndaj shqiptarëve, pastaj ndaj qeverisjes dhe ndaj Edi Ramës. Kështu që këtu e vetmja gjë që duhet të përsëris është që unë personalisht dhe Partia Demokratike nuk do të harxojmë asnjë minutë kohë dhe as pak energji me konfliktin e brendshëm, sepse është një dhuratë e pastër për një qeveri që po ju anzin jetën shqiptarëve. Ne do bëjmë gjithçka për të konverguar energjinë opozitare, por hapi i parë, siç ju kam thënë para dy javësh, është ndalja e çdo akti përçarje e gjuhës së linçimit, e gjuhës urrëties, sepse nuk ka asnjë justifikim dhe çdo kush e kupton që ky është një shërbim i pastër që i bëhet qeverisë dhe kryeministrit. Pastaj në momentin që ndal, domethënë, të avaz të vjetër të gjuhës, të shpifjeve, të linçimeve, atëherë krijohen dhe kushtet. Sot nuk ka kushte të tilla sepse qartësisht disa në opozitë kanë hallin e karrikeve të tyre më shumë se sa hallin e bashkimit të opozitës apo përballjes me Edi Ramën. Se po të kishin të dytën, gjëja e parë do t'i vënin frej gjuhës.